Atare janë mbështetjet dhe në një djashtë e një të regulore që komunikojë rezultate e votimit për qështje sim poshtë. Projekt ligji për sigurinë e detyrueshëm të sektorit transportit, në parim 87 vota pro, 7 kundër, 4 abstenimi ratohet, në tërsi 85 pro, 6 kundër, 5 abstenimi ratohet. Projekt ligji për gardën e Republikës së Shqipërisë, 92 pro, në parim 3 kundër, 2 abstenimi ratohet, në tërsi 90 pro, 3 kundër, 4 abstenimi ratohet. Projekt ligji për ndryshim në emërimit njësisë qeverisjes vendore, në parim 88 pro, 11 kundër, 8 abstenim, në tërsi 88 pro, 6 kundër, 4 abstenim i ratohet. Projekt ligji për disa shtesa ndryshime në ligjin për krijimin e gjësisë kombëtare të diasporës, 88 pro, 5 kundër, 5 abstenim, në tërsi 88 pro, 5 kundër, 5 abstenim i ratohet. Dekreti Presidentit të Republikës nr. 11.981 për kthimin e ligjit 15.2021 për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin 59.2014 për karrierën ushtarake të forcave të armatës së Republikës Shqipërisë, 3 pro, 83 kundër, 10 abstenim, nuk miratohet dekreti, humbet fuqinë e ligjit. Këtu mbyllet seancën.